Ky është një veprim që i trajton zyrat e shtetit si sekretar privat të Edi Ramës dhe punën shtetërore si punë partije. Nëse organi prokurorisë ka ndonjë kërkesë ligjore lidhur me veprimtarinë e bashkisë së Shkodrës, i kërkoj zyrtarisht që të na informoj sipas procedurave të përcaktuara dhe të qarta. Nëse persona civil të prezantuar si punonjës policie kanë keqpërdorur emrin e prokurorisë, i bëj thirrje oficerës së policisë gjyqësore, zonjës Suela Gërxhaliu, të zbatojë më njëherë ligjin dhe të marrë nën përgjegjësinë me përgjegjësi penale personat që kanë abuzuar me detyrën nën emrin e saj. Nxitja e konfliktit nga varësit e Edi Ramës nuk i shërben stabilitetit të vendit.